Kjo këngë shënoi startin e Gjeniut të Vogël 3, një mega produksion i Televizionit Klan që nisi transmetimin e tij direkt në studion më të madhe të ndërtuar në historinë mediatike shqiptare. Tashmë shtëpia më e re e talenteve të rinj shqiptar, Teatri i Televizionit Klan. Laura Gjipi. Konkurrentë në një version të shkurtuar këngësh, në një interpretim live për solo në natën e parë një atmosferë spektakli plot ritëm, dinamik, ku nuk munguan edhe të papriturat e të kënduarit live. Më të mirët ndarë në 4 skuadra rrugtojnë në një garë emocionesh të forta, të ndërthurura po aq me etet e një kompeticioni të vërtet, pasi që të gjithë në çdo moment do të interpretojnë live, guxim që shumë këngëtar të njohur të skenës shqiptare nuk e kanë. Çdo skuadër e drejtuar nga një personalitet artistik sjell në panelin e vlerësimit mjeshtrin e muzikës Robert Radoja, 2 artiste të suksesshme të këngës, Nertila Koka dhe Alma Bektashi, dhe një tjetër personazh të arteve pamore, Robert Radoja. Gjeniu i vogël, një aventurë që do të zgjas sa një semestër shkolle, por një shkollë muzikore, duket i destinuar për të lënë gjurmë në kujtesën e këtyre fëmijëve. 2 pjesëmarrës të këtij spektakli në edicionet e mëparshme, Kesi Tola dhe Olta Boka, prekën pak vite më pas skenën e Festivalit Evropian të Këngë. Mund të thuhet me bindje se skenografia e Gaetano Castellit, ndriçimi nga Franco Ferrari u gjendën krejtësisht në funksion të këtij produksioni muzikor, të realizuar me kujdes nga stafi artistik i Gjeniut të Vogël, nën skenarin e Pandi Laços, drejtimin artistik të Adi Hilës dhe regjinë e spektaklit nga Bledar Laço. Zbulimi i spektaklit ishte edhe prezantuesja Suela Demiri, e cila ju më nën kostumin e gazetares, me individualitetin e saj, krijoi origjinalitet për edicionin e 3 të Gjeniut. E diti që ka hyrë në librin e rekordeve Guinness, përse, ha? Ke dëgjuar? Sepse është kënduar në 1000 versione. Në 1000 versione. Ne do ta thyejmë këtë rekord sot. Do të këndojmë versionin e 1001, më të suksesshme. Jetë, skenës së Gjeniut të Vogël i dhuroi edhe kori prej 60 fëmijësh i qendrës kombëtare të kulturës, i drejtuar nga Xhavitu Ikani. Interpretimi mjeshtëror live i këngëve të njohura erdhi në këtë spektakël edhe me ngjyrat e një show të vërtet, ku hera herës fëmijët u shoqëruan edhe me kitara apo piano. Është vërtet meritojnë duar trokitje. Duhet bëjmë punën tonë dhe gjithmonë kritika do jetë në avantazhin e tyre, sepse ato duhet përmirësohen, nuk janë perfekt, asnjë s'është perfekt. Formula e konkurimit të fëmijëve, ku çdo skuadër drejtohet nga një pjesëtar i jurisë së vlerësimit, parashikon shumë kombinacione e variacione artistike në të ardhmen, që do t'i zbulojmë të shtunë pas të shtune direkt në Televizionin Klan.